Banorët të fshatit Bashkimi në Bashkinë e Fierit kanë protestuar kundër veprimeve arbitrare sipas tyre të një subjekti privat, i cili përkundër lejes që ka marrë nga Ministria e Bujqësisë për shfrytëzimin e parcelave të mbjella me sheg, vit pas viti ka zaptuar toka që kanë qenë kullota të fshatit dhe madje së fundmi kanë filluar të zaptojnë edhe toka që janë në pronësi të banorëve të zonës dhe që i kanë fituar nga ligji 7501. Denoncimet e tyre në prokurori, polici dhe pushtetin lokal nuk janë marrë parasysh, duke u detyruar të kërkojnë ndihmën e medias. Tani po na marrin 7501. Po mua 7501 tani diçka fshihet mbrapa këtyre sepse këta nuk janë kaq të fuqishëm. Pa pyetur fare, pa ashtu, nuk pyesin për njëri gjallë. Duan jemi ne thonë, nuk pyesin për njëri. Dokumentat, ja ku i kam si që i pati zotëria, shu i kam dhe unë, tjetri. Tatimet i kemi paguar ditë në vit, tash qa janë ta që vinë me vene mua në tokë time 50 metrë kalemat më marrin tokën time, që ma ka dhenë shteti me 7501 që është. Ku është kjo drejta? E kam bërë kallëzimin prokurori. Më ka thirrë prokuroria, më ka dhenë atë shkresën e kallëzimit, më vonë më thirrën, thanë, mbyllë se nuk e ha dot me këta ati, se këta e shtetin mestu. Një palë letra origjinale të këtyre, unë i kam qojtë e krimi ekonomik në Fier. Dhe ata asnjë gjë nuk kam bërë. Nuk ka rekonim. Sipërfaqja e tokës së zaptuar sipas banorëve shkon deri në 70 hektar, ku preken rreth 150 familje.